Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Zonja Albana Vokshi është me mua në studio në këtë moment, deputete e Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirëseerdhë zonja Vokshi në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Ne dje ju ndoqëm në fakt bashkë edhe me kolegun tuaj zotin Oert Blykbashi, ju depozituat në kuvend kërkesën për ngritjen e komisionit hetimor për çështjen e portit të Durrësit. Ju të dy e konsideruat atë një afer grabitqare. E keni denoncuar shumë herë në fakt, keni bërë publike shumë fakte që lidhen me këtë që ju e konsideroni afer, tani jeni në fazën ku kërkoni ngritjen e komisionit hetimor. Në fakt, të komisionit hetimore, sa e kërkoni ju, nuk është se ngrihen, po keni shpresë këtë herë? Ne do vazhdojmë betejën tonë. Janë vetëm në javët e fundit, ne kemi dorëzuar kërkesat për tre komisione hetimore, bazuar në kushtetut, bazuar në legjislacionin aktual. I pari, po flas vetëm për këtë vit, i pari ka qenë për 137 fluturimet me charter dhe shpërdorimin e më shumë se 22 milionë eurove nga kryeministri Edi Rama edhe gjatë kohës së pandemisë kur shqiptarët ishin në zgrip ndaj luftës, në luftën e tyre ndaj virusit COVID-19. I cili në fakt në kundërshtim me kushtetutën, me rregulloren e parlamentit, u hodh në votim. Kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit nuk ka një nen që parashikon votimin, kur kërkohet një komision hetimor nga 35 deputetë në shkelje të rregullores e kushtetutës, e hodhën në votim dhe e rrëzuan. Megjithëse neve do ta ankimojmë edhe këtë vendim të kuvendit. Me 44 firma gjithashtu kemi dërguar një kërkesë të dytë për çështjen me Garnigal, aferën Rama me Garnigal, të cilën neve e konsiderojmë si një nga aferat korruptive të kryeministrit të Shqipërisë, me kosto shumë të lartë, jo vetëm për imazhin e Shqipërisë në botë, jo vetëm për marrëdhëniet me partnerin strategjik Amerikën, por afera e korrupsionit të ti ndaj ish agentit të lartë FBI-s, pra me Garnigal, ka sjell pasoja edhe në shoqërin shqiptare, në politikën shqiptare, pasi është lobuar për të luftuar, shpërbër, shkatruar opozitën shqiptare, pra duke e quar në një shkallë më të lartë përqendrimin e pushteteve në duart e një personi të vetëm, pra të Edi Ramës. Kjo është kërkesa e tretë që është bërë me 37 firma të deputetëve, është një kërkesë që është nisur disa javë përpara, pra që në momentin që para se të kalonte për miratim në kuvend. Partia Demokratike ka kundërshtuar qysh në krye të herës këtë marrëveshje korruptive të qeverisë shqiptare me kompani që nuk dihet në fakt se kush qëndron pas tyre, sepse nuk është as Alabari, as Samari, as njëri për këtyre emrave. Dhe unë do t'i shtjelloj pak më poshtë. E kemi votuar kundër këtë marrëveshje dhe paralelisht kemi komunikuar edhe me Komisionin Evropian, me zëvendës krye komisioneren, që është edhe përgjegjëse për competitiveness, për konkurrueshmërinë në Bashkimin Evropian, pasi në bindjen tonë jo vetëm është një aferë korruptive, por është bërë në shkelje të gjithë procedurave e përshpejtuar pa transparencë, pa konkurrencë, i është dhënë një kompanie, të cilëve nuk ju dihen aksionerët, duke mos lejuar kompanitë, qoftë shqiptare, qoftë huaja, qoftë europiane, për të qenë pjesë e kësaj gare. Pra është shkelur dhe MSA-ja. Kemi marrë disa përgjigje dhe fundit fare është përgjigja që kemi marrë nga komisioneri për zgjerimin Valrehi, i cili ka shprehur dhe një herë shqetësimin e tij në letrën e kemi bërë publike, ju e keni bërë publike, i cili letra është dërguar nga 20 deputet të opozitës për disa komisioner, dhe komisioneri për zgjerim ka shprehur dhe një herë shqetësimin e tij për shkelin e vazhdueshme, në fakt, nuk është marrëveshja parë që kalon në parlament, apo koncesioni parë që jepet pagar, që jepet një kompani, e mbani mend edhe ligjin fusha për teatrin e kështu me radhë, pa ka shprehur shqetësimin për shkeljen e standardeve, procedurave dhe për plotësimit të kritereve të marrëveshjes të stabilizim asociimit. Ka rikonfirmuar në letrën e tij edhe
heqjen e fondeve që Komisioni Europian kishte alokuar për zhvillimin e portit të Durrësit si një nga pika strategjike e cilësuar dhe në një raport të para disa muajsh, porti i Durrësit është konsideruar pra nga Komisioni Europian si një pikë strategjike hyrëse për Ballkanin, e cila duhej zhvilluar, cili duhej zhvilluar dhe për këtë alokoi 28 milion euro, të cilat mbas marrëveshjes që qeveria kësaj marrëveshje pra për portin e Durrësit janë tërhequr dhe komisioneri për zgjerimin shkruan që këto do të rialokohen për projekte të tjera, por të në përputhje me marrëveshjen e stabilizim asociimit. Nuk është projekt zhvillimi, është projekt korruptiv, është vjedhje. Vjedhje e një aseti të rëndësishëm një aseti të rëndësishëm publik. Është vjedhje e portit. Është shpërbërje e shkatrim e portit të Durrësit dhe falje e tokës publike. Po pse konsiderohet projekt zhvillimor nga qeveria me këmbgulje? Është thjesht një projekt për ndërtim apartamentesh. Është projekt pra shkatrim e portit të Durrësit, është një nga portet më të vjetra dhe më të mëdhaja në rajon, mbi 2700 vjeçar. Dhe nëse i referohemi tabelave të projektit, është shumë e lehtë domethënë për t'ju referuar. Unë këtu kam edhe numrin e apartamenteve. Shikoni ka në fazën e parë deri në 2029. Kemi 4000 apartamente, kemi 150 dhoma hotelesh. Me 4 yje, 5 yje, kemi si përfaqe me disa tregtare 28.000 deri në 2029. A ka port? Nuk ka port. Shkatrohet porti. Ke vetëm një marinë të vogël me 280 poste ankorimi që do fillojnë që nga 2030 e mëtej. Qeveria thot që do bëj një port tjetër në Porto Romane, i cili kushton rreth 2 miliardë euro. Po ku do gjenden këto para për këtë port? Dhe që të gjithë specialistët thonë që porti i Porto Romanos nuk ka kapacitetet e portit të Durrësit, por Shqiprin për një afat kohor të pacaktuar e lë pa port. Mbyll pra derën kryesore, hyrse, tregtare në Shqipri, por një port hyrse edhe për Kosovën, madje edhe për Serbinë, apo për vendet e tjera të rajonit, ti e mbyll, ja heq Shqipërisë portin e vetëm tregtari, heqë rajonit një nga portet më të mëdhaja. Dhe për çfarë? Për apartamente. Është një lloj si kontratat e tjera.